Fluturon koha me Gjuzi në studio dhe me miqtë e tjerë, kështu që Inter Juve, Olsi Rama, shpejt e shpejt ky rivalitet në Itali, pjesa e tretë futbolli evropian. Aq sa të lejon ko Partizani për të pajtë çik nga këto. Jo, jo, shikoj sepse jam ndjek Juventusin. Je ndjek Juventusin. Nga fëmijëria ime. Edhe sigurisht do ta shoh edhe këtë derbin e Italisë midis dy ekipeve me historinë më të madhe në kampionatin italian. Më intrigon goxha Interi Conte, sepse me të thënë të drejtën simpatizoj shumë Conte-n dhe mënyrën e tij të drejtuarit të një ekipi. Do të shohë edhe këtë skemën. Do të shohë edhe këtë skemën 3-5-2, domethënë që. Se u bë debati i skemës së Partizanit. Po ky Sari ke Juve? Ëh. Sari është një bast. Sari është një bast, mendoj që Juventusi fitoi 8 kampionate rresht në Itali, ngriti goxha prestigjin e vet në botë nga rënja në kategorinë në Serie B në Itali, dhe kishte nevojë për një ndryshim imazhi, kishte nevojë të dilte nga ajo skema e futbollit italian me trajnerët italian që luajnë një rol, një futboll tipik italian, megjithëse Allegri ishte pak më ndryshe se ishte më inovativ dhe bëri komplet një që në anglisht quhet leap of faith, që i besoi një trajneri si Sari, një ekip me talentet më dhaja. Duhet shohim se do ta menaxhoj. Më pëlqen dhe është që sot do bëja analogjinë me Partizanin, atë modestin ton dhe në vogërsinë ton shqiptare, edhe Sari ka nevojë e kohës për të arritur që t'i japi të plasmoj idetë veta tek Champions League diçka se tani. Tek jo Champions League sepse Interi është jo kampionati i Shqipërisë. Pa diskutim Napoli me Ancelotin është gjithashtu pavarësisht se ku ndodhet tani është një kundërshtar shumë i fortë. Po unë mendoj më tepër se sa përfitoni në Champions League-s, ti besosh një trajneri si Sari, një ekip si Juventusi me historinë e vet, është që të duash të ndryshosh pak identitet, të shkosh tek një futboll më argëtues, tek një futboll me më shumë gole, tek një futboll që përveç rezultatit, fokusin e ka dhe tek loja e bukur. Sinemati? Në atë bluzën e kuqe Juventusit si vjet. Pra, ajo është tjetër. Vetëm Juventus tjetër histori. Duket si Bari. Edhe Dinamo ka bluzë kuqe, mos haro. Dinamo Bukureshti, po Dinamo s'ka pasur vetë kuqe. Ogzim, e diti që Ylli Aga që ku ka ardh, është mekur, shef Ildën, e si besoj që ka ikë Digital Albi. Ka gjithkohë se shef. Ne japim fjalën ai splet. Por është vërtet kjo apo është vërtet? Do të bëj një koment nga ti Ildë do të ngas më Ylli. Duket si pamë arkivën. Ylli, hajde më prek. Ta kuptos. Në fund do Ylli, këtë do vit. Tani Ylli. Jo, prisë po. Apo ka komentin, e mirë, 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 ke koment. Sa pa mësonit, po mua kur do mblini. Ose Ylli është si Brad Pitt i ke filmi me ka çumin e lau për të marrë këtë. Familje madhe, familje vogël, se mos ngatron. Pa pa. Ne jemi vllai madh. Ne jemi vllai madh. Oh, Gjorgjitje. E kupton? Ylli, tani, thuaj pak për këtë Juve Inter, po edhe për faktin që ndjekim dhe si jemi digital. Besoj pas dominimit të Juventusit, Inter mund të jetë një kundërshtar shumë serioz për Bardezit në këtë sezon. Surprizë e madhe në studio, vin tifozët direkt nga stadiumi me zjarr të procesi. Hyrje pa përgatitur fare në skenar. Janë faktikisht studentët e akademisë. Bëj magji, Ylli, bëj një magji. Bëj një magji. Prit. Wow! Amorim. Ja u sa bëj një koment, bëj koment ti. Bravo! Riktu mene. Yllop, marove mendimin, u tove fare tani, s'ka qëtë. Të të shikoj nga burra, po. Gjithë qurat dhe gozat e shkollës. E, a shpejt se imi të rëbjus, hajde ti me atë, hajde me atë, se gjithë tjetër kam pas qef ty pika jo. Bravo. Isha dasë rëzohet. Bravo, është e rëzikë shma, jo, manush. Qau, Alesja, me kujtim Gjuzin, do futuroni të dy, prit, Kujtimi ka për prova. Kujtimi ka për prova, që ka mundi. Ke i qefta për bërë. Hajde, njërë. Mos në rëzot, lëmë. Ja, më në rëzot, s'kom lëtë në nësë. Oke. Ilda. Olsi, si ke marrë dhe njëtë me këto? Majë qik mikrofoni. Jo, s'ke fare. Ilda, majë qik mikrofoni. Kus mikrofoni, kus futur mikrofoni, përjesim këto e mitnes, lider. Do të të me gjithë drejtorit, përfitoj nga rasti. Unë kam lujt me trinjë të Partizanit, do të kërkoj vetëm i një Olso. Të gjithë historikun të ludem, kishte një rast vdekin një futbolistit tuaj, 3 ditë do të me qitë lajmin a i qunë juj. Shtërngoj qik, lale. Se o gjinof.
Ne gjithmonë të gjuzit janë me vlerë. Ne kemi bërë si rregull, okay. Ne skena si gjë me Partizan, është shumë mirë që luajmë me njëri tjetrin. Tani ne jemi ky sporti, respekti për ata që kanë luajtur është një domosdoshmëri. E kisha gjithmonë sa po. Lutem se mbyll. Tani faleminderit që ishit këtu, edhe një prezantim fundi. Na falni për Vonesën, po ju vetë u rrëmbeu çik debati. Kam mikrofon. Atëherë ne jemi Madness Leaders, jemi një grup i sapo formuar, jemi të gjithë talente nga gjimnastika, akrobaci të ndryshme, nga baleti. Po, gjërat të cilat nuk janë bërë asnjëherë dhe do t'i shihni së shpejti. Oh, të presim. Ju kemi një numër tjetër. Bëni nga këto, bëni dhe gjëra më të koklevitura? Po. Do t'i shofësh? Jo, vetëm thuaj po se jo. Po. Do dieleni keni këtë diellë. Ja si rekrutohen. Tak tak. Tak tak. Do ke spektakël, spektakël. Okej, faleminderit Olsi. Faleminderit Olsi. Olsi, faleminderit që jeni këtu. Juliaga. Lorenzo Emini, hajde, qo. Të zimi dhe redini kemi këtu, qa ka të në faleminderit gjithve si jemi sërish të ënë tjetër me të tjera lajme lidhje me sportin, po edhe gjithsesi me të tjerë të ftuar. Natën e mirë. Gëzime shishtis, jemi një puthje njërë dhe se më shkatrove më.